Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin Europian si pas Meteoal. Edhe gjatë ditës së sot me moti do të mbetet i paqëndrueshëm, duke bërë që vranësira dhe shira të jenë dominante, por her pas here do të ketë edhe intervale me kthjellima. Pjesa e dytë e ditës do të vijojë me vranësira dhe shira në të dy ekstremet, atë verjor dhe jugor, duke lënë me vranësira dhe kthjellime më të shpeshta zonat qendrore. Parashikoj që orët e vona të natës të ketë përmirësim të kushteve atmosferike, duke bërë që kthjellimet të jenë prezente në të gjithë territorin. Temperaturat e ajrit nuk kanë pasur ndryshime, duke ruajtur pothuajse të njëjtat vlerat të tyre konstante. Era do të frymë mesatare në tokë dhe në det me shpejtësi 30 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet e Adriatiku dhe Joni do të gjenerohet dallgëzim 3 ball, cilat do të jenë kushtet atmosferike për 24 orët e ardhshme në vend. Pjesa e parë e ditës do të dominohet nga kthjellime dhe vranësira të shpeshta në zonat bregdetare dhe ato të ulta, por me vranësira më të dëndura dhe shira të dobët paraqitet moti për zonat veri lindore dhe jug lindore. Orët e pasdites do të sjellin përmirësim të kushteve atmosferike, duke larguar shirat edhe nga zonat malore. Kjo do të bëjë që i gjithë territori i vendit të dominohet nga kthjellime dhe vranësira të herë pas hershme. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rënje të lehtë në vlerat e mëngjesit, ndërsa mesdita do të sjellë një rritje të ndjeshme të tyre. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi 28 km në orë nga drejtimi jug perëndimor. Për pasoj, në det do të gjenerohet dallgëzim të ri në 2 ball. Për 24 orët e ardhshme, vendet e rajonit do të karakterizohen nga alternime kthjellimesh dhe vranësirash, të cilat her pas here do të gjenerojnë shira të dobët dhe lokal. Parashikohet që gjatë kësaj kohe të ketë edhe intervale me kthjellime. Kalimi i një fronti të ftohtë atmosferik nga veri perëndimi drejt qendrës së Europës do të ndikojë në këto rajone gjithashtu mot me vranësira dhe shira. Vranësira dhe shira do të mbeten sërish prezent për vendet e Ballkanit, por në sasi më të pakta. Vendet nordike do të kenë sërish tërheshje dobore. Moti kthjellët do të jetë dominues për pjesën e gadishullit iberike, Europën lindore, sikurse edhe një pjesë të Mesdheut. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë ritakohemi nesër.